Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala Sayyidina wa Nabiyina Muhammad, wa ala ahlihi tayyibin at-tahirin, sahbihi al-muntajabin, wa ala jami'i al-anbiya illahi wal mursalin. Me emrin e Allahut të gjithëmëshirshmit, mëshirëplotit. Falënderimet më të sinqerta vetëm për Allahun e madhëruar. Paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi profetin Muhammad, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë të dërguarit e profetët e Allahut xhaleshanhu. Të dashur vëllezër dhe motra, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatit e Allahut qofshin mbi ju. Për ditën e sotme do të flasim rreth temës mos lër një gjë të keqe të përsaktoj ty jetën. Ka ditë kur diçka duket se shkon kundër nesh. Zgjohemi me një lajm të keq, një plan që dështon, një njerëz që na shgënjen ose thjesht ndihemi të lodhur pa e ditur arsyen. Në ato çaste mendja jon fillon të ndërtojë një histori që nuk është domosdoshmërisht e vërtetë dhe thot, jeta ime po shkon keq. Një ditë e vetme fillon të na duket sikur përfaqëson gjithë jetën tonë. Një gabim na bën të harrojmë dhjetra suksese. Një humbje na bën të mos shohim më bekimet që ende po na rrethojnë. Dhe fatkeqësisht, shumë njerëz nuk vuajnë vetëm nga problemet që u ndodhin atyre, por edhe nga mënyra se si I interpretojnë ato. Është interesante se edhe psikologjia moderne ka arritur në një përfundim se Islami e ka edukuar prej shekush se mendja e njeriut ka prirjen të kujtojë dhe të përqendrohet më shumë tek ngjarjet negative sesa tek ato pozitive. Ky fenomen njihet si paragjykimi ndaj negatives. Ai është një mekanizëm mbrojtës që dikur e ndihmonte njeriu të mbijetonte, por sot shpesh bëhet shkak që të jetojmë në hijen e shqetësimeve. Për këtë arsye mund të marrim 10 komplimente dhe të harrojmë të gjitha ato çfarë kemi marrë për shkak të një kritike të vetme. Mund të kalojmë 29 ditë të mira dhe një ditë të vështirë dhe themi në fund, ky muaj ishte I tmerrshëm. Pikërisht këtu fillon sprova e vërtet. Problemi nuk është vetëm ajo që ndodh, por mënyra se si zemra jone përjeton ata. Dy njerëz mund të kalojnë të njëjtën vështirësi, ku njëri e sheh si fundin e gjithçkaje, ndërsa tjetri e sheh si një kapitull të përkohshëm. Ndryshimi nuk qëndron te sprova, por tek këndvështrimi ynë ndaj problemit. Kurani nuk e mohon ekzistencën e vështirësive. Ai nuk premton një jetë pas sprova, por premton se sprovat nuk janë fundi I rrugës. Allahu I madhëruar thot në Kur'an, në surën Inshirah, në ajetin 56, se Bismillahirrahmanirrahim, me të vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi, vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Vlen të ndalemi te fakti se Allahu e përsërit këtë premtim 2 herë në të njëjtën sure. Kjo nuk është rastësi. Është një mënyrë hynore për t'i dhënë zemra siguri se asnjë errësirë nuk zgjat përgjithmonë. Kur njeriu ndodhet në mes të stuhisë, ai e ka të vështirë të besojë se do të vijë qetësia. Prandaj, Allahu e përsërit premtimin e tij, sikur t'i thotë robit, mos u dorëzo, sepse lehtësimi është më afër se sa ti mendon. Shpesh ne masim jetën me ato që po ndodh sot, ndërsa Allahu e sheh të gjithë rrugëtimin tonë. Ne e shohim veten si një faqe të librit, ndërsa Allahu e din të gjithë fundin e historisë. Sa herë kemi kaluar një periudhë që në ato moment na dukej katastrofë, por pas disa muajsh apo vitesh, kemi kuptuar se pikërisht ajo na shpëtoi nga një e keqe dhe më e madhe. Sa dyert u mbyllën, vetëm që Allahu të të hapte ty dyert edhe më të mira. Sa lutje nuk morën përgjigje që ne I prisnim, por më vonë kuptuam se refuzimi ishte mëshirë nga ana e Zotit të gjithësisë. Allahu I madhëruar na kujton dhe thot: Bismillahirrahmanirrahim. Ndoshta ju urreni diçka ndërsa ajo është e mirë për ju, dhe ndoshta e doni diçka ndërsa ajo është e keqe për ju. Allahu di kurse ju nuk dini. Ajeti 216 I surës Bekare. Dhe ky ajet ndryshon mënyrën se si ne si besimtarë shohim jetën. Ai na mëson se çdo humbje nuk është humbje, dhe jo çdo fitore është domosdoshmërisht e mirë. Njeriu sheh momentin ndërsa Allahu I madhëruar sheh pasojat. Një nga armët më të rrezikshme të shejtanit është I bind njerëzit se një dështim I vogël përcakton për to gjithë identitetin e tyre. Një mëkat I vogël I bën të mendojnë se nuk meritojnë më faljen e Allahut, dhe një humbje ekonomike I bën të besojnë se nuk do të ngrihen më. Një zhgënjim në marrëdhënie u krijon bindjen se nuk do të jenë më kurrë të lumtur.
Mirëpo Islami na pohon të kundërtën e çytjeve të djallit dhe nuk e edukon besimtarin me këtë logjik. Allahu i madhëruar thot: mos e humbni shpresën në mëshirën e Allahut, vërtet Allahu i fal të gjitha mëkatet dhe ai është falësi i madh dhe mëshirëploti. Ajeti 53 i surës Zumar. Ky nuk është vetëm një ajet për mëkatarët, por është një mesazh për çdo zemër që mendon se gjithçka ka marrë fund. Shpresa është një formë adhurimi. Dhe kur besimtari vazhdon të shpresojë, edhe në momentet e tij më të vështira, ai në të vërtetë po dëshmon besimin e tij se Allahu është më i madh se çdo problem. Nga Imam Aliu paqja qoftë mbi të, transmetohet se ka thënë: pas çdo ngushtësie ka një rrugë dalje dhe me durimin vjen fitoria. Dhe Imam Sadiku paqja qoftë mbi të ka thënë: besimtari nuk pushon se qenuri në mirësi, përderisa çdo gjë që Allahu cakton për të e sheh si të mirë për besimtarin. Kjo nuk do të thotë se besimtari nuk mërzitet, nuk do të thotë se besimtari nuk qan apo nuk lodhet. Edhe profetët, edhe ehli i pastër i profetit Muhammed kanë kaluar sprova që as nuk mund ne të imagjinojmë si rob të thjeshtë. Dallimi qëndron në faktin se ata nuk lejuan që një ditë e vështirë të shkatronte besimin, shpresën dhe lidhjen e tyre me Zotin një dhe të vetëm. Njeriu duhet të kujtojë se jeta është një fotografi, nuk është një fotografi, por është një film. Nuk mund ta gjykosh fundin e historisë nga një skenë vetme. Shpesh Allahu është duke përgatitur diçka për ty që është shumë herë më e madhe se sa ajo çfarë ne mendojmë dhe asaj çfarë neve presim ose nga ajo çfarë ne na shembur në jetë. Ajo që sot duket si pengesë, nesër mund të rezultojë bekimi më i madh i jetës sonë. Prandaj, nëse sot po kalon një ditë të vështirë, mos e quaj jetën tënde të vështirë. Nëse sot ke dështuar, mos e quaj veten një dështim. Nëse je rrëzuar, mos mendo se nuk do të ngrihesh më. Një ditë nuk përcakton një jetë të nderuar dëgjues dhe shikues. Kështu na premton Allahu i madhëruar në këtë fetë të mrekullueshme që ne ndjekim. Ashtu si një natë që e cila pret agimin e saj, ashtu është edhe jeta jonë. Prandaj, pas çdo vështirësie vjen lehtësimi dhe ky është premtimi i Allahut xhaleshanuhu për nesh. Prandaj dhe Allahu i madhëruar është betuar 2 herë në këtë sure, në surën Inshirah, ajetin 5-6 se pas çdo vështirësie vjen lehtësimi, dhe Allahu e premton këtë gjë për të gjithë besimtarët dhe për të gjithë njerëzit të cilët nuk humbin shpresën tek Allahu i madhëruar dhe presin më të mirën nga Zoti i gjithësisë. Në këtë moment të dashur vëllezër dhe motra, duke i lënë mbrojtjen dhe ndihmën e Allahut xhaleshanuhu, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatit Allahut qofshin mbi ju.